Organizata të rinjve Aktivizëm Rrugë së bashku me vullnetarët janë duke synuar hapjen e një qendre për të rinj. Kjo qendër është shumë e rëndësishme dhe jemi një nga qytetet e mëdha që nuk kemi një qendër rinore, kështu thot vullnetarja organizatës Buna Stuja. Si organizat, na jena të synumi hap një qendër rinore, për shkak se jena qyteti vetëm për 7 qytetet e të mëdha që nuk e kemi një qendër rinore, cila është shumë e rëndësishme sidomos për të rinjët në Gjakovë. Qendra rinore është shumë e rëndësishme për të rinjët, për arsye që të rinjët kanë një vend ose hapësirë ku mund më najtë edhe më shoqëru më shumë, sidomos edhe ku mund më njek rrugët më të mira. Ndërkaq Buna flet edhe për aktivitetet që synojnë të zhvillojnë nëse ky projekt realizohet. Na synojemi pas trajnime, sidomos edhe më shfaq lojra, aktivitete të ndryshme si për data caktuar që na i kena. Buna gjithashtu pohon se avokimi për këtë projekt e kanë të vazhdueshëm. Na jena të bo iniciativa për mi bo një qendër rinore dhe nëse kena me vazhdu me majtë fushatat të ndryshme edhe na vynë për kraja komunës për mi bo një qendër rinore. Të rinjt kanë krijuar edhe një pyetësor duke kërkuar opinionet të rinjve të tjerë për nevojën e qendrës rinore në qytet.